Rikthehet çështja e Bleona Matës, flete Oma, ja ku ndodhet. Është rikthyer sërish çështja e Bleona Matës, voglushja soko e 6 vjeçare, e cila është dhukur më 22 maj të vitit 2010, teksa kulloste baktit në mal së bashku me 5 vajza. Nëna e Bleonës, Bukurieve Izi, ka bërë publike detajet të tjera mbi vendin se ku mund të ndodhet vajza e saj. Ajo shprehur se Bleona është birësuar nga një grua që jeton në Itali, por që shpeshherë vjen në Tiranë, pasi ka bler një banesë dhe në kryeqytet. Ajo shpreh se kërkon vetëm të dëgjoj zërin e së bijës. Në kërkim të Bleonës është edhe gjyshi i saj, Zenel Mata, i cili ka thënë: "Pesë vajza e morën duke luajtur dhe e çuan në mal. Kam komunikuar me familjen e Bekzimisës. Ata bëjnë be që nuk kanë të bëjnë me këtë rast. Unë nuk di kujt i vendos gishtin", ka thënë ai.